Flasim për projektin e liçenit që lidhet me disa porte të vogla dhe të bëjmë tre liçejt e bashkisë Vaudesit të lundrushëm dhe të japim një ide të re turizmit në zonën tonë. Me marrjen e detyrës, kemi bërë punën e parë rehabilitimin e kanaleve vaditëse, falë dhe një projektit të vogël të Ministrisë Bujqësisë, kemi bërë qimentimin e një kanalit vadic, ku kemi fut rrëdhë 2500 hektar tok në nuj. Pra, uj është gjithë shkasot për bujësin. Misri është baza, për me prodhu, misri është baza ujë. Pra, flasim rrëdhë 36 milion euro që ne kemi të ardhëna prej misrit, thjesht me 2500 hektar që ne kemi rrit, rritet rrëdhë 5 milion euro vlera e tarnave të fërmerve të bashkisë Vaudesit në këtë pikë. Unë shkurtimisht du t'ju bëj t'i bëj një rezume arritjeve që janë bë sinimes e madhe ose mbështetje e kryeministit për malësinë e madhe, njëkohësisht edhe me financat të bashkisë, ku situata ishte katastrofike edhe tek pjesa ekonomike, dhe ne i shlyme gjitha të dytyrime që parësit, pra kur ishin gjashtë njësi, i këshin lanë, dhe edhe pagat të mrapa metna. Me gjitha të unë du të sjarej edhe një pik, që Ministria Financa më praqiti si bashki me borxhe, që në realitet jam bashki pa borxhe, më borxhi për 28% që u tha në analizën e Ministrisë Financave është 8% që e ka mundë si bashki, për në kontratat të lidhura me subjektet nërëshme, për veprat nërëshme, dhe 20% janë pjesë e bugjetit shtetit, pra të ujësilësave që ne kena kontrata me firma që jemi dytërum të i likuidojmë, për gjithësësi lektë do nëjë përsidhin akumi. E gjithë dëmenja ju në stafit unë është përshëndru të ke elementet e shëndrushum të të ardhërve, sepse këto shpesherë banë element të pa besushum. Ku du të bazu ajo element kërësor, për shemëll, të pasuria të resurset që ndodhen të këne, dhe këto du të banë e munur që me disentivat nërshme të shpërban dhe të bojnë pjesë në procesin e prodhimit. Normalisht në njësna nga pasuria që kemi, nëntoksore dhe ajo pyjore. Ajo nëntoksore, për fatën e keshë, nuk e di edhe arsyen, ne nuk shpërblehna, me qenë që ashtë edhe renta minerare, ku për cilin du të trajtu nga ona qeverisë, sepse kjo ashtë heqë si zë. Normalisht pjesa tjetër e pyjores për shfrytëzimin e pyjeve, shfrëzimi pyjeve nuk du të kuptu si një shfrëzim brutal, por gjithë shka, me qenë që folëm për turizmin malor gjithë vjetor, du të vunë shërbim gjithë mekanizmat që këtë pyllë të shërbej për zhvillimin e turizmit malor, në përmes e resurtëve të nërshme, në përmes bojtinave të nërshme, dhe mas funit, para 6 mujsh, është përfunu një studim në lidhe me energjin e rinovushme, e cila në banë ne të mendojmë dhe presim një dritë jeshile nga Ministria Përkatëse, me qenë që investitorët janë italian dhe austriak. Nër, pes investimit më të rëndësishme në bashkinë e Fushars, është furnizimi më ujë pa ndërprerje në qytetin e Fusharsit, si rrjedhuj e fundit të dhënë nga qeveria shqiptare dhe ndërhyrës në rjetin në ndërhyrën që ishin bërë ndërhyrë të palishme. Këshu u arrit që të ketë ujë 24 orë në qytetin e Fusharsit nga 3-4 orë që kishte në kohën e kaluar. Përmirësimi i infrastrukturës rrugore të qytetit të Fusharsit erë si rezultat i ndërhyrës qeverisë shqiptare me fonde pranë kësaj bashkie. Është rregulluar sheshi bashkë me palatet që me rreshtin e parë të palateve me kapot, të cilët i ka ndryshuar
fëtyrën qytetit fusharqit, i cili ishte këthyrën një grup të zezë. Njëkosisht, kemi përmjësuar shërbimit publike për të gjendër sa më pranë banorve. Është bërë rekonstruksioni i shkollave dhe i qendrave sportive. Tjetër pikë është përmjësimi i sistemit vadic, ku me ndërhyrje në qeverisë shqiptare. Është bërë ndërhyrje në bashkinë e Iballës, në të cilin është përmjësuar rrjeti vadic për 440 hektar tokë bujësore.